Qytetarët dhe mbështetës të opozitës protestuan paqësisht sot para kuvendit duke kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama, më pas manifestuesit shoqëruan deputetët për të dorëzuar mandatet në kryesinë e kuvendit. Mes protestuesve, kryedemokrati Lulzim Basha shpalli fitoren e parë të qytetarëve të bashkuar duke konfirmuar një parlament ilegjitim të rrethuar me tela me gjëmba dhe një qeveri të rënë. Ai e cilësoi kryeministrin Rama si Maduro në Ballkane dhe kërkoi arrestimin dhe dorëzimin e tij para drejtësisë. Ndërsa kryetaria e LSI-s rikujtoi vitet 90 duke thirrur edhe një herë liri demokraci para mbështetësve për kryemadhin, Rama ka rënë nga pushteti dhe tashmë duhet një pakt për ringritjen e shtetit. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për Evropën Matthew Palmer ka zhvilluar biseda telefonike të veçanta me kryetarin demokrat Lulzim Basha dhe kryetarin e LSI-s Monika Kryemadhi, të cilëve u ka kërkuar të mos i dorëzojnë në mas mandatet dhe të dënojnë publikisht dhunën në protest. Ndërkohë në të njëjtën linjë kanë qenë edhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn. Garda ka hequr shërbimin e mbrojtjes ligjore për ish-kryeministrin Berisha pasi ka kaluar afati 3 vjetor i parashikuar në ligj. Pas këtij vendimi 2 truprojat e Berishës da dorëheqen nga garda dhe vendosën të qëndrojnë pranë tij. Skandal me transportimin e pasaportave të emigrantëve drejt Greqisë. Ministria e Jashtme i kishte nisur pasaportat me një autobus të linjës Tirana-Athinë të futura në çanta rrobash. Policia greke bllokoi çantat në Kakavi dhe u desh mbërritja e punonjësve diplomatik për t'i tërhequr pasaportat. Por peripecia nuk mbaroi me kaq, pasi makina me të cilën po transportoheshin pasaportat u vodh në një parkim në Athinë. Një ditë pas arrestimit të Roland Milos, 40 vjeçari që vrau shokun e tij në Përmet, autori pranoi krimin para grupit hetimor. Ai ka deklaruar se e vrau shokun pas sherrit për ndarjen e 3.500 eurove që kishin përfituar nga trafiku i lëndëve narkotike. 32 vjeçari Sopol Rama u gjet 2 ditë më parë i vrarë në makinën e tij në Mbreçdan të Këlqyrës. Ndalohet ish-kryetari i parlamentit të Maqedonisë së Veriut, Trajko Veljanovski dhe 2 ish-ministrat qeverisë Nikola Gruevskit. Ata dyshohen për përfshirjen e tyre në organizimin e ngjarjeve të dhunshme në parlament në prill të vitit 2017. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjërësisht. Qytetarët dhe mbështetës të opozitës protestuan paqësisht sot para kuvendit duke kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama. Mira njerëz në shesh dëgjuan fjalimet e deputetëve dhe krerëve të opozitës dhe më pas i shoqëruan ata për të dorëzuar mandatet në kryesinë e kuvendit. Gjithçka përfundoi pa incidente dhe me një thirrje të Bashës që betejë për realizimin e qëllimit final të shtrihet në të gjithë Shqipërinë. Lulzim Basha zgjodhi të enjten të njëjtin itinerar si të shtunën, ju bashkua protestës duke dalë nga selia e Partisë Demokratike. Nëse të shtunën folën qytetarët, sot ishte radha e deputetëve që dorëzuan mandatin. I pari që hapi tubimin ishte Ervin Saljani. Lulzim Basha e quajti të enjten si një rrugtim shprese së bashku me të gjithë qytetarët shqiptar dhe u shpreh i vendosur për të shkuar deri në fund kësaj kauze. Për Edi Ramën, dorëheqja është vetëm fillimi, ai do të shkojë para drejtësisë. I bëj thirrje policisë shtetit të mos lejoj daljen nga kufijtë e Shqipërisë të pandeurit popullit Edi Rama. Po mos të kërkoni kurrë të pranoj për popullin tim, ato që sot të pranoni kur, për popullin tim. Unë nuk do të pranoj kur, që kushtetuta të kthehet në letër inqenite. Unë nuk do të pranoj kur, kapjen e pushteteve për të pasuruar një grusht njerëzish. Në të njëjtën linjë me liderin e Partisë Demokratike ishte edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Ajo tha se opozita nuk mund të bëhet fasade narkoshtetit. Mandatet tona do të digjen për të bërë paktin për shtetin, për të ndërtuar shtetin, për të ndërtuar institucionet, që mos të guxoj më njeri që të vijë në pushtet me paratë e krimit, me paratë e drogës, mbi gjakun e shqiptarëve. Nuk ka më kthim pas, sepse do të na pankojnë brezat e tjerë që do të na vinë. Në fund të fjalimit të tij, Lulzim Basha i ftoi qytetarët që së bashku me të gjithë deputetët
ti drejtohen kryesisë së kuvendit për të dorëzuar dorëheqjen nga mandatet. Impeachmenti bashkë me të gjithë anëtarët deri edhe për pak minuta të opozitës në këtë parlament. Asnjëri mos pulloj, edhe gjithë pastesh në këtë drejtim për të dorëzuar në mënyrë finale dhe paktyshme. Pas kryerjes së procedurave në kryesinë e kuvendit, liderët dhe deputetët e opozitës u drejtuan drejt celis blu. Duke kënduar himnin kombëtar, Lulzim Basha u betua se nuk do të tralltonte kauzën e qytetarëve. Prej ditës sotme, ne jemi qytetarë të thjeshtë me krahun tuaj. Ne ju dhe për ju nisën sot një rrugtim shprese i cili nuk do të ndalet derisa destini europian i këtij vendi të bëhet realitet. Pas një takimi me Lulzim Bashën dhe ish kryeministrin Sali Berisha, Monika Kryemadhi foli edhe për mundësinë e bashkimit të ndonjë deputeti të Lëvizjes Socialiste për Integrim me mazhorancën. Ajo tha se kush nuk do të dorëzojë mandatin e deputetit, do të përfundojë në koshin e plerave. Grupi teknik po punon, por nuk është çështje deputeti, këtu është çështje fryme. Kush deputet do të përfundojnë kazan plerave si ato deputetët e Ukrainës, le ta provoj. Opozita ka vendosur që ta vijojë aksionin e saj, duke i dhënë porosi të gjithë deputetëve që të dalin në terren dhe të zhvillojnë takime me qytetarët, por duke mos vendosur nëse do të ketë sërish protesta të tjera të mëdha. Ndërkaq pak minuta para fillimit të protestës së opozitës, kryeministri i vendit Edi Rama zhvilloi një takim me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi në zyrat e kuvendit të Shqipërisë. Ishte 8 paqësore protesta e sot me opozitës, qindra forcave të policisë të dislokuara në parlament dhe kryeministri nuk ju është dashur të vijë në lëvizje për asnjë moment, ndërsa Basha deklaroi se 7 në 10 policia janë me opozitën. Ndërkaq policia kishte kërkuar nga AKP që gjatë protestës të ndërpritej sinjalit telefonik dhe valët e internetit. Nuk pati asnjë incident protesta e opozitës këtë të njëjtë para parlamentit, ndryshe nga sa kishte parashikuar policia, e cila nëpërmjet një njoftimi përshtyp, tha një ditë më parë se protesta do të degeneronte në dhunë dhe protestuesi do të hynin me forcë brenda parlamentit, duke dhunuar personelin e sigurisë, por kjo nuk ndodhi. Protesta u zhvillua paqësore me brohoritje dhe pankarta. Situata u tensionua vetëm pak minuta, ku ndaj policisë u hodhën disa shashka dhe flakadan. Por edhe ky veprim u ndërprej pas fjalës së kreut të opozitës, Lulzim Basha. Mos i prekni pjesën e votanëve polic, se janë të paguar. Janë të paguar. Se shtatë vjet janë me ne. Kundër kësaj qeverie. Policia e shtetit I kishte kushtuar rëndësi të veçantë ruajtjes së institucioneve, duke angazhuar policinë e rendit, shqiponjat, forcat e ndërhyrjes së shpejtësi dhe snajperistët e Reneas, edhe ndryshimi itinerarit të protestës nga parlamenti drejt kryesisë së kuvendit nuk e gjeti të papërgatitur policinë, e cila kishte në gatishmëri punonjës policie, si në kryeministri ashtu edhe te kryesia e kuvendit. Gjatë orëve të protestës, ishte thuajse I pamundur komunikimi telefonik dhe nëpërmjet internetit, pasi kompanitë celulare fikën për disa orë antenat dhe sipas njoftimit të shpërndar në shtyp nga Autoriteti I Komunikimeve Elektronike dhe Postare, kjo u bë me kërkesë nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit për arsye sigurie. Fikja e antenave celulare bëri që mediat shqiptare dhe të huaja që ndoqën protestën të kishin vështirësi në transmetimin live të saj. Për shkak se protesta e 16 shkurtit u mbyll me jo pak incidente, protesta e kësaj të njëjte tërhoqi vëmendjen e shumë mediave ndërkombëtare, të pajisur me kundragaz për çdo rast të mundshëm të përdorimit të gazit lotësiellës nga policia. Gazetar të AFP, Reuters, Sky News 24, Rai Uno e të tjerë kishin zënë vend në hyrje të parlamentit ende pa nisur tubimi.
Zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit për Evropën Matthew Palmer ka zhvilluar biseda telefonike të veçanta me kryetarin demokrat Lulzim Basha dhe kryetarin e LSI-s Monika Kryemadhi, të cilëve u ka kërkuar të mos i dorëzojnë në masë mandatet edhe të dënojnë publikisht dhunën në protestë. Zëdhënësi i Dash tha për Zërin e Amerikës se bisedat janë kryer mbrëmjen e djeshme. Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje opozitës në Shqipëri të mos i dorëzojë në masë mandatet dhe të dënojë publikisht dhunën e ushtruar gjatë protestave. Zëri i Amerikës thotë se zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit për Europën Matthew Palmer ka zhvilluar mbrëm 2 biseda të veçanta telefonike me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe me kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Sipas zëdhënësit të Departamentit të Shtetit, të cilit i referohet Zëri i Amerikës si burim, zoti Palmer u bëri thirrje të dy udhëheqësve të opozitës të qëndrojnë të angazhuar në mënyrë konstruktive në proceset demokratike, duke theksuar rolin jetik që partitë e opozitës duhet të luajnë në një shoqëri demokratike. Diplomati i lartë amerikan, siç u shpreh zëdhënësi për Zërin e Amerikës, i këshilloi dy kryetarët e partive kundër dorëheqjeve të koordinuara dhe në mas të deputetëve të opozitës nga parlamenti, pasi kjo do të dëmtonte përpjekjet për reforma dhe do të dëmtonte një institucion të rëndësishëm të demokracisë. Zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit për Europën Matthew Palmer, shkruan Zëri i Amerikës, ndërsa theksojnë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për të drejtën e qytetarëve për të protestuar në paqe, u bëri thirrje dy kryetarëve opozitar, Basha dhe Kryemadhi, të hedhin poshtë dhe të dënojnë publikisht gjithë dhunën. Para protestës së opozitës, shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerim Johannes Hahn bën thirrje kundër dhunës. Ata deklaruan se majoranca dhe opozita duhet të angazhohen në diskutime konstruktive, edhe ambasada amerikane nxiti pjesëmarrësit për një protestë të qetë. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian Johannes Hahn, në një deklaratë të përbashkët para protestës në Shqipëri, bën thirrje kundër dhunës. Riafirmojmë të drejtën e qytetarëve për të angazhuar në demonstrata paqësore si një tipar dhe vlerë thelbësore e demokracisë, por denoncojmë fort çdo retorik nga udhëheqësit politik, duke bërë thirrje për dhunë. Për më tepër, vendimi i opozitës për heqjen dorë nga mandatet e tyre pengon seriozisht funksionimin e demokracisë në Shqipëri. Këto vendime dhe akte janë kundërproduktive, kundër zgjedhjes demokratike të shtetasve shqiptar dhe minojnë progresin që vendi ka bërë në rrugën e Bashkimit Evropian. Ata më tej shtuan se presin që qeveria dhe opozita të angazhohen në diskutime konstruktive me qëllim të i kalimin e situatës aktuale politike në të mirë të Shqipërisë dhe qytetarëve të saj. Para protestës ka reaguar edhe ambasada amerikane, duke thënë se Shtetet e Bashkuara nxisin të gjithë pjesëmarrësit në protestë që të ushtrojnë paqësisht të drejtën e tyre për të mbledhur dhe të refuzojnë dhunën, si dhe ju bëjnë thirrje qeverisë dhe forcave të sigurisë që të tregohen të përmbajtur. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein, i cili thekson në një intervistë për Deutsche Welle se protestat duhet të jenë paqësore. Protestat paqësore në një demokraci janë të zakonshme dhe të mundura, edhe në Tiranë duhet të jenë të mundura, por e rëndësishme është që të mbeten paqësore dhe që të mos e zvendësojmë punën parlamentare. Ndërsa për vendimin e opozitës për djegjen e mandatave, Fleckenstein deklaron: Kjo është një lloj prishje kontrate. Nuk mund të them nëse kjo është e drejtë apo e gabuar, por di që parlamentarët duhet ta kryejnë punën e tyre në parlament. Një reagim ka ardhur edhe nga sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës, Thorbjørn Jagland. Në një demokraci, legjislatura është shkalla e parë ku çështjet politike që prekin të gjithë vendin duhet të debatohen dhe ku duhet të kërkohet zgjidhjet. Opozita shqiptare nuk duhet të braktisë parlamentin. Rikthehemi në edicionin informativ pas bisedës relativisht gjatë me zotin Myslim Murrizi, i cili ka deklaruar se nuk pranon të tërhiqet nga mandati i deputetit, duke kërkuar ndryshimin e sistemit zgjedhor në Shqipëri. Do të vjojmë me lajmet. Garda ka hequr shërbimin e mbrojtjes ligjore për ish-kryeministrin Sali Berisha, pasi ka kaluar afati 3 vjetori parashikuar në ligj. Pas këtij vendimi, 2 truprojat e Sali Berishës dhanë dorëheqjen nga garda dhe vendosën të qëndrojnë pranë tij.
Ish kryeministri Sali Berisha zyrtarisht të zhveshur nga mbrojtja ligjore që i garantohej nga shteti për shkak të funksioneve si president dhe më pas si kryeministër deri në vitin 2013. Garda e Republikës ka vendosur që Ermal Zaimi dhe Ervis Tusha, pjesë e këtij institucioni, të mos jenë më truprohet e ish kryeministrit. Vendimi i gardës është marrë të mërkurën, ndërsa burimi nga zyra e Berishës thonë se dy gardistët, pas marrjes së njoftimit, kanë thënë dorëheqjen nga Garda e Republikës. Ata janë parë në protestë pranë ish-kryeministrit Sali Berisha në mbrojtje të sigurisë së tij fizike, por të paarmatosur. Gjatë protestës Berisha i komentoi këtë vendim si frikacak dhe akmarrje e kryeministrit Edi Rama. Ai tha për media se pavarësisht vendimit të gardës, dihet më i fortë dhe më i motivuar mes qytetarëve. Ligji saktëson se një ish-kryeministër gëzon mbrojtjen nga punonjës të Gardës së Republikës deri në 3 vjet pas dorëzimit të detyrës së lartë, ndërkohë që Sali Berisha mbrojë nga punonjës të Gardës prej rreth 6 vitesh. Zyrtarisht Ministria e Brendshme njoftoi se në zbatim të ligjit për Gardën e Republikës së Shqipërisë, ku përcaktohet se kryeministri i vendit përfiton shërbim ruajtje për një periudhë 3 vjeçare pas përfundimit të detyrës, është ndërprerë vijimi i mëtejshëm i këtij shërbimi. Mbyllet zyrtarisht afati i kandidimit të prokurorëve për të qenë pjesë e prokurorisë speciale që pritet të hetojë rastet e korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Janë gjithsej 27 kandidatura në garë për 15 vende në SPAK. Për News24, kreu i KLP-s, Gent Ibrahimi, tha se për emrimin e tyre do të pritet procesi i vetingut. 27 prokurorë nga gjithë Shqipëria kanë shprehur interesin për të qenë pjesë e prokurorisë së posaçme SPAK. Afati një mujor i lënë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë në dispozicion të prokurorëve ka përfunduar këtë të njëjtë. Bie në sy fakti kandidimit të 10 femrave, si dhe 2 kandidaturave jashtë sistemit. Këshilli është në procesin e hartimit të një rregullorie shumë të imët, e cila përmban kriteret përkundrejt të cilave do të vlerësohen kandidatët dhe procedurën do të ndjek Këshilli për kryerjen e këtij vlerësimi. Ai dokument parashikon në gjendjen aktuale kriteret shumë të siç janë aftësia e prokurorëve për të hetuar me eficiencë, aftësia e tyre për të përfaqësuar me efikasitet dhe elokuencë, aftësia e tyre për të përdorur mjetet e posaçme hetimore, për të konfiskuar pasurinë e krimit. Për News24, kreu i KLP-s Gent Ibrahimi sqaroi kriteret mbi bazën së cilit do të përzgjidhen 15 emrat e prokurorëve që do të jenë pjesë përbërëse e strukturave të SPAK. Ajo çfarë mbetet e paqartë është nëse këta kandidatë do të emërohen përkohësisht apo do të nënshtrohen procesit të vetingut. Kujtojmë këtu që nga 27 kandidatë, vetëm 5 prej tyre janë nështruar këtij procesi. Ligji është pak a shumë i qartë kur vjen fjala tek emërimi i prokurorëve të prokurorisë posaçme, në fakt është ngritje në detyrë, nuk është emërim, ata janë prokuror. Mendoj që rezultati final i analizës tonë do të jetë që ne do të presim vetingun për të gjithë kandidatët dhe vetëm pastaj mund të vijojmë me emërimin e tyre. Kreu i KLP-s Ibrahimi dha përgjigje se kur Shqipëria do të ketë prokuror të përgjithshëm me mandat kushtetues. Datën 19 mars Këshilli do të shpalli të hapur garën për prokurorët e përgjithshëm, po atë ditë do të shpalli edhe metodën e vlerësimit. Kandidatët do kenë 30 ditë kohë dhe ne pastaj 45 ditë kohë. Nga fundi i qershorit gjithçka është e mbaruar sa i takon Këshillit. Pastaj natyrisht është procedura parlamentare, por kjo nuk na takon. Skandal me transportimin e pasaportave të emigrantëve drejt Greqisë. Ministria e Jashtme kishte nisur pasaportat me një autobus të linjës Tirana-Athinë të futura në çanta rrobash. Policia greke bllokoi çantat në Kakavi dhe u desh mbërritja e punonjësve diplomatik për të tërhequr pasaportat. Por peripecia nuk mbaroi me kaq, pasi makina me të cilën po transportoheshin pasaportat u vodh në një parkim në Athinë. Policia greke e Kakavijës ka bllokuar një numër të madh të pasaportave të reja të emigrantëve shqiptar në vendin fshinj, që ishin dërguar nga Ministria jonë e Jashtme. Pasi kishin aplikuar për pasaporta në konsulatat tona në Athinë, Selanik dhe Janin, shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Greqi prisnin këto ditë të merrnin pasaportat e reja, por mënyra skandaloze se si u transportuan nga Ministria jonë e Jashtme drejt Greqisë hodhi në erë këtë procedurë. Pasaportat ishin futur në çanta me të cilat zakonisht transportohen rroba dhe pas një shoqërues të ministrisë ishin dërguar me linjën e autobusëve Tiranë-Athinë, por gjatë kontrollit të policisë greke në Kakavi, kjo dërgesë ka krijuar dyshime dhe çantat janë bllokuar. Gjithashtu, policia greke ka ndaluar shoferin e autobusit të dyshuar në një trafik me pasaporta shqiptare ndërkombëtare. Kjo situatë ka krijuar shqetësime edhe për udhëtarët e autobusit, të cilët po pengoheshin të udhëtonin drejt Greqisë. Pas disa orësh situata është sqaruar dhe shoferi është lënë i lirë të vijojë rrugën,
ndërsa çantat me pasaporta janë bllokuar deri në mbërritjen e punonjësve diplomatik të autorizuar për tërheqjen e tyre. Gazeta Panorama kontaktoi me konsullin ton në Janin, Pervin Gjikuria, i cili nuk e mohoi bllokimin e pasaportave nga policia greke, por e cilësoi si një procedurë në vijim që do të zgjidhet shpejt. Por peripecia me pasaportat nuk ka mbaruar në Kakavi, pasi një pjesë e tyre janë vjedhur në Athinë. Një punonjës e ambasadës sonë i tërhoqi pasaportat nga Kakavia, por makina me të cilën po i transportonte është vjedhur në një parkim në Athinë. Sipas konventës së Vienës, dy janë rrugët e transportit të materialeve diplomatike, përmes pakove diplomatike me avion si kargo ajrore ose me rrugë toksore me mjet me targa diplomatike dhe të shoqëruar nga një korrier diplomatik. Një ditë pas arrestimit të Roland Milos, 40 vjeçari që vrau shokun e tij në përmet, autori pranoi krimin para grupit hetimor. Ai ka deklaruar se e vrau shokun pas sherrit për ndarjen e 3.500 eurove që kishin përfituar nga trafiku i lëndëve narkotike. 32 vjeçari Sokol Rama u gjet 2 ditë më parë i vrarë në makinën e tij në Mbreshdhan të Kulqyrës. 40 vjeçari Roland Milo ka pranuar në polici autorsinë e vrasjes së shokut të tij Sokol Rama për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Milo u arrestua një ditë më parë në Vaqar të Tiranës, ku qëndronte i fshirur në banesën e motrës së tij, e më pas u dërguar në komisariatin e Gjirokastrës. Pas gjetjes së trupit të pajet të Sokol Ramës, policia ngriti dyshime të forta se kishte qenë pikërisht shoku i tij autori i ekzekutimit. Sokol Rama dhe Roland Milo bashkëpunonin prej 2 vitesh, kryesisht në vjedhje banesash dhe transportim të lëndëve narkotike. Milo ishte ai që identifikonte banesat nëpërmet, ndërsa vjedhjet kryeshin nga Sokol Rama. Duket se mosmarrveshjet në ndarjet e fitimeve kanë qenë shkaku kryesor i grindjes mes dy shokëve. Së fundmi ata kishin pasur konflikte për një shumë prej 3.500 eurosh që duhet të ndanin mes tyre. Roland Milo punonte si shoferi administratorit e njësisë Frashër dhe i kishte përfshirë Sokol Ramën në pazarin e drogës. Ditën kur ndodhi vrasja, ai kishte refuzuar t'i jepte Sokol Ramës shumën e caktuar për trafikun e drogës dhe debati përfundoi me ekzekutimin e tij në kthesën e Piskovës pranë përmetit. Më pas, Roland Milo e ka hedhur makinën me trupin e pajet në humnerën pranë fshatit Mbreshdhan të Kulqyrës, i ndodhur para provave të pakundërshtueshme të policisë, si arma e vrasjes dhe gjurmët e gishtave në makinë. Roland Milo nuk ka patur rrugë tjetër veç se të pranojë akuzën e vrasjes me dashje të shokut të tij. Kur flokët fillojnë të bien në një moshë të re, është e vështirë të dish se çfarë duhet të bësh. Alopecia androgjenetike është përgjegjëse në shumicën e rasteve për humbjen e flokëve. Mund të fillojë në moshë madhore, por ndonjëherë edhe në adoleshencë. Çfarë duhet bëni kur filloni të humbisni flokët në moshë të re? Doktoresh Gianna Panagitopulo në klinikën DHI në Spitalin Amerikan 3 na shpjegon se si duhet të veprojmë. Kur flokët fillojnë të bien në një moshë të re, është e vështirë të dish se çfarë duhet të bësh. Thjesht e lë të ndodh apo fillon trajtimet. Alopecia androgjenetike është përgjegjëse në shumicën e rasteve për humbjen e flokëve. Mund të fillojë në moshë madhore, por ndonjëherë dhe në adoleshencë. Kur rënia e flokëve fillon shumë herët, pasojat psikologjike janë shkatruese. Çfarë duhet të bëni kur filloni të humbisni flokët në moshë të re? Cilat janë opsionet e trajtimit? A duhet të kryheni transplantin e flokëve? E pyetur nga News24, doktoresh Gianna Panagitopulo në klinikën DHI në Spital Amerikan 3 shprehet. Ajo çka ne ofrojmë është fillimisht gjetja e shkaktarëve të rënies së flokut, vendosja një diagnoze të saktë e cila sjell një ndryshim të menjëhershëm dhe të përjetshëm tek pacientët, të cilët vuajnë nga humbja e flokëve. Por cilat janë shkaqet që sjellin humbjen e flokëve? Shkaqet mund të jenë të shumta, si stresi, shoku post-traumatik, mungesat e vitaminave apo lëndëve ushqyese, problemet e tiroides, mjekimet medikamentoze. Në këto raste, rënia është e menjëhershme dhe duhet konsultuar me mjekun specialist përkatës në mënyrë që të trajtohet shkaku. Alopecia androgjenetike në anën tjetër është rezultati një ndjeshmërie gjenetikisht të përcaktuar të folikujve ndaj dihidrotestosteronit. Një numër i madh klinikash vazhdojnë të ofrojnë teknika invazive dhe agresive si FUT apo strip, të cilat rezultojnë me shenja por rezultate shumë të varfra. Me metodën DHI, Direct Hair Implantation, transplanti i flokut ka evoluar. Kryhet me anestezi të thjesht lokale, virtualisht pa dhimbje, me një rezultat jo vetëm të dondur dhe natyral, por gjithashtu pa shenja. Por cilat janë 3 hapat në të cilët kalon ky proces?
Këtë na shpjegon doktoresh Gjana. Si fillim, përcaktohet diagnoza e saktë për pacientin. Më pas, do duhet të bëhet një analizë e stresit dhe shkaqeve të tij, që shpesh çojnë edhe në situata depresive, pasi është vënë re një lidhje fortë midis humbjes së flokëve dhe stresit. Dhe së treti, një analizë e ADN së flokut për të vendosur llojin e trajtimit që duhet të kryejmë për të dhënë rezultate sa më të mira. Direct hair implantation si metod ofrohet vetëm në qendra DHI dhe në Shqipëri e vetmja qendër DHI ndodhet pranë Spital Amerikan 3. Me këtë lajm kemi pritur në fund të edicionit qendror informativ të nderuar shikues. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atë lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online Gazeta Shqiptare. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë. Mirupafshim.